Përshëndetje, të dashur lexues. Sot tek Leximtari duam t'ju prezantojmë diçka shumë të veçantë për ditët e ftohta që po na ofrojnë. Tre klasik, tre xhevahir të çmuar të botuar gjatë vitit 2025. Portreti i një zonje nga Henry James. Frymë të vdekur, Nikolai Gogol. Si dhe Indiferentet nga Alberto Moravo. Këto tre tituj, këto tre klasik, janë një dhuratë shumë e çmuar për veten tuaj, por edhe për miqtë tuaj të zemrës, se ku ka më mirë se një klasik poshtë pemës për festat e fundvitit. Dhe me që mirësia duhet shpërndar me të gjithë, ne si librari kemi vendosur që këto tre klasik t'i ofrojmë me minus 15% ulje gjatë muajit dhjetor. Mund të bëni porosi në rrjetet tona sociale, në webin ton leximtari.al, si dhe ju mirëpresim në librarinë tonë fizike këtu në Tirana Ring Center. Faleminderit!